Unë jam një individ, aq më shumë në një politikane, që vendos të përballem me, edhe me padrejtësitë që bëhen. Sigurisht që unë po bëj komplet të mbrojtjen time ligjore, përsa i përket pretendimeve që kanë ngritur spaku ndaj meje. Kam konstatuar dhe kam evidentuar një sër shkeljesh të ligjore të konsumuara nga organi i akuzës, pa tjetër që këto do të kundështohen me fakte, me provat, me argumentat, që do t'ju vërtetojnë shqiptarëve të kundërtën e asaj çfarë shkruhet. Normalisht, edhe ju do të njiheni me to, dhe do të njiheni me të vërtetat e Monika Këmbësores dhe të satelitëve të Shqipërisë. Kështu që duroni dhe do të informoheni për të gjitha, sepse dhe kjo është një proces i cili kërkon atë sistemin e vetë të zbatimit të gjërave, dhe në fund fundit edhe për të treguar se sa i vërtet është i gjithë procesi dhe se sa real dhe se sa qëndrojnë fakte. Po fia që e zbret në tokë? Pa tjetër, fia që e zbret në tokë jam unë, Monika Këmbësoria, që unë me këmë në tokë. Keni patur kontakt me Zotin Meta gjatë kësaj? Jo, nuk komunikoj, zero minuta.